Noteria Rezarta Kuqi është arrestuar nga policia pasi duke shpërdoruar detyrën, vifte parat e klientëve, që e zgjithnin ato për të bërë kontratat notariale të shitblerjeve të banesave apo bizneseve. Një numër i lartë qytetarësh e kishin kallëzuar për mashtrim. ABC mëson se nga hetimet ka rezultuar se noteria 40 vjeçare, gjatë kohës që përgatiste dokumentacionin, nuk hapte llogari të ngrirë bankare për transferimin e parave nga pala blerëse tek ajo shitse, por, në kundërshtim me ligjin, përdorte llogarinë e saj personale. Mashtrimet e Koçit u zbuluan nga qytetarët që ishin pala shitse, pasi nuk merrnin asnjë shumë lekësh, edhe pse certifikata e shtëpisë apo biznesit që shisnin kalonte në emër të palës blerëse. Sapo ata i kërkonin parat, Koçi i mashtronte, duke u thënë se do t'i kalonte nga dita në ditë. Deri në këtë fazë të hetimeve, ka rezultuar se vetëm gjatë vitit 2021 janë 15 qytetarë të mashtruar nga noteria Rezarta Koçi, duke përvetësuar një shumë që ka vlerën e rreth 2 milion eurove, por hetuesit kanë bindjen se numri i qytetarëve të mashtruar prej saj është edhe më i lartë. Arrestimi i Koçit u bë për dy vepra penale, shpërdorim detyre dhe vjedhja e kryer duke shpërdoruar detyrën. Hetimet për të vijojnë edhe për veprat penale, si mashtrim, fshehje të ardhurash dhe mospagimi taksave dhe tatimeve. 3 muaj më parë në zonën e komunës së Parisit në Tiranë, makina e saj Range Rover, që ishte e parkuar, shpërtheu me tritol. Ngjarja është ende pa zbardhur dhe pa autor. Policia dhe prokuroria kanë dyshime se shkaki i tritolvënies janë konfliktet e noteres. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.